Shqyata për kulturë dhe art traditën nga Tetova në Teqen Harabati Baba Tetov organizoi edicionin e nëntë me radh të manifestimit kulturor Lidhja në Bashkon. Kjo veprimtari kulturore u realizua në përkujtim të 144 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në shënimin e kësaj ngjarje me rëndësi historike morën pjesë veprimtarë të kulturës, adhurues të artit poetik, të artit figurativ, punonjës të arsimit dhe ulëmtues shkencor. Kryetari i Shoqatës për Kulturë dhe Art Tradita Selam Suleimani, në fjalën e tij të hapjes së manifestimit u shpreh se bashkëmantarët e shoqatës angazhohen që agjendën dhe funksionimin e këtij asociacioni të bazojnë në rregulla, në profesionalizëm, si dhe në funksion të afërmimit të kulturës shqiptare. A i po ashtu ushtoj se falë këtyre përcaktimeve shumë prej ne u bashkuan rrët manifestimit lidhja në bashkon. Duk ju referuar 10 qërshorit, njërës prej datave më të rëndësishme të historisë sonë gjithë kontare, kryetari shëqatës tradita, shtoj se sotë shënojnë bashkërisht 124 vjetorin e lidhjes shqiptare të prizrenit, levizje së parë shqiptare të organizuar në mënyrë administrative, politike dhe ushtarake që prej kosë lavdishme të erojton kontar, gjerë që kastriot Lidhja shqiptare e Prizrenit më dhjetë qëshor 1878, pra para 124 vitesh, mlodhi intelektualet shqiptar, ushtarakës shqiptar nga 4 vilajetet e Shqipëriz, si shkanë qenë Manastiri, Janina, Kosova dhe Shkodra, të nëzitur nga kjo përmasë shumë pozitive gjithkomtare, komtare, ne manifestimin para 9 vitesh e kemi emëruar lidhja në bashkonë kur themi lidhe shqiptare e Prizrenit, tek opinioni publik dominon dhe në nënkuptohet organizimi ushtarak, po lidhe shqiptare e Prizrenit ka pasur edhe rolin e saj kulturor, arsimor e shkencor. Në të kanë marrë pjesë edhe shkrimtar të njohë, si që ka qenë Pashko Vasa, pasta e Jani Vreto, Abdyl Frashri, na im Frashri e shumë e shumë intelektual të, të tjerë. Këtë kulturë përbashkimi, këtë kultur që ka për rol për hapjen dhe kujdesin dhe kulturës shqiptare, jemi munduar të bartim edhe të shëqata për kultur dhe artë tradita dhe besoja kemi arritur. Për rëndësin e lidhës shqiptare të prizrenit dhe për rolin e saj historik para pjesmarzve e para referatin tematik, historiani njohur në Bidervishi. Si pas të i dhjo që rëshori vitit 1778, për bënjën nga momentet kulmore në këthes histori në historin e levizis kontare qlirim tare shqiptare, kumbar populli yn u hoth në rrugën e guzimshme për të flakur zjedhën e huaj dhe për të siguruar të drejtën e ti themelore për lirje tokë, për drejtësie për parimë. Profesor Gjelal Zeneli, kryetari Komisionit për ndarjen e qmimit kombëtar Ali Vishko, e pareqit i vlerësimin dhe arsjotimin e Komisionit që përfajtson a i, Gjyshmin për vitin 2022 për kontributëve qantë në zhvidimin e kulturës, në kultivimin e traditave atë detare të gjuhësit të historisë, si dhe për kushtimin në rritjën e aspiratave kombëtare, ju nda atë harabati babat e bërit të ditur zineli. Në edicionin e nëntë të manifestimit kulturor Lidhja në Bashkon, u realizua dhe një program i pasur letrarë artistik, me qërast u deklaruan poezitër i lindë zvetan dhe interpretuan pika muzikore.